Jemi rikthyer në këtë moment të programit ku kemi gjithmonë një të ftuar dhe nuk jemi vetëm, sapo e morëm një kështu boost, do thonim, vetbesimi, vetvlerësimi, energji të jashtëzakonshme me Katerinën. Duhet të flasim tani për muhabet e stresit, edhe normalisht duhet të bëjmë një ekuilibër. Edhe kur humbet ndonjëherë këtë vetbesimi, nëse edhe humbja e vetbesimit shkakton stres në fund të ditës. Po duhet të bëjmë një ekuilibër gjithmonë në jetë, edhe mbi të gjitha, sikur thua stres, ke një ndjesi kështu bo stresin, dhe vetëm fjala në vetvete. Ka disa gjëra që edhe duhet i flasim, sepse stresin edhe mund ta menaxhojmë. Edhe këtë mëngjes na ndihmon psikologja edhe këshilluesja e karrierës, Julinda Hasa. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Jam shumë e lumtur që jam këtu me ju sot, edhe që mund të flasim për këtë temë e cila mund të ndikojë sadopak në përmirësimin e jetës tonë, le të themi, apo? Atë duam, Juli. Po, në fakt, në përditshmëri dëgjojmë shpesh, kam stres, kam stres, kam stres. Madje edhe për gjën më normale, ose një shqetësim shumë të vogël, që ti mund t'a kalosh me një buzëqeshje, ose thjesht me një zgjidhje të momentit, ne do themi kemi stres. E vërtet. Po, çfarë është stresi në të vërtetë, sepse besoj e ka humbur pak edhe atë konotacionin e që ka pasur dikur, e përdorim për çdo gjë, jam në depresion, jam në ankth, jam në panik dhe nuk japim rëndësinë e duhur, ndonjëherë kur njerëzit flasin për këtë çështje. Atëherë, stresi është thjesht një reagim trupor, më fal për... S'ka problem. Është mëngjes akoma, më duaj ujë, jo, më duaj ujë. Patjetër. Është një reagim trupor, është një përgjigje ndaj stresorëve të jashtëm. Çfarë janë stresorët e jashtëm? Janë përballja me përditshmërinë, me të gjitha ato që ne bëjmë në jetën e përditshme. Me përballja, është përballja me situatat e punës, me shkollën, me stresin që kemi ndaj provimeve, me rritjen e fëmijëve, në çfarë shkolle do t'i çojmë, ose të ardhurat që janë gjithmonë në Shqipëri, për një pjesë të njerëzve, le të themi që janë një burim stresi vazhdueshëm, sepse nuk po dua të thellohem në këtë pjesë, por të ardhurat jo të mira, le të themi, për familjarët janë burim stresi. Kështu që stresi në vetvete është një reagim normal trupor, është biologjik, nuk është diçka jo normale. Nuk duhet ta shohim si diçka negative. Thjesht nxitet më shumë nga çfarë na ndodh rreth rrotull. Trupi reagon me stres ndaj një situate rreziku. Domethënë ne kur ndihemi në rrezik, kemi një përgjigje që quhet fight or flight në anglisht, por në shqip është ose do përballesh ose do largohesh. Ky është stresi, domethënë. Është edhe mekanizëm mbrojtës ndoshta në ato momente. Pikërisht. Është mekanizëm mbrojtës që nga ana biologjike njerëzit janë të prirur të mbrojnë vetveten ndaj situatave në risk. Por çfarë ndodh në përditshmëri, edhe kur nuk jemi në risk, ne kemi situata që na stresojnë dhe këto situata ne interpretojmë si situata rreziku. Sepse trupi çfarë bën? E ka prishur, le të themi, këtë përgjigje normale, që është vetëm në rastet kur ne jemi realisht në rrezik, por e ka interpretuar, fillojmë ne interpretojmë pa dashje sikur jemi në rrezik. Dhe prandaj ndiem stres. Dhe çfarë është stresi në vetvete? Janë simptomat fizike. Okej? Rraja e shpejtë e zemrës, tharja e gojës, ka simptoma fizike akoma më të rënda, që janë dikush mund mos ndihet mirë fizikisht, e ke parasysh mund të më duket sikur do mbjerë të fikt, ose... Pra në momentin që stresi është në një gradë pak më të madhe, por me që po përmendim faktorë të ndryshëm që të bëjnë të stimulosh stresin edhe të jetë diçka që ti do e kesh, ne përballemi çdo ditë në fakt me stresin. Por cilët janë ato, ndoshta faktori kryesor për në Shqipëri, besoj që edhe statistika ndryshme nuk ka, po cilët do jetë ai faktor ose është faktori kryesor që nxit stresin më shumë në shoqërinë tonë? Edhe ndoshta e grup mosh. Janë disa faktorë, nuk mund të flasim vetëm për një faktor. Faktorët janë individual dhe janë dhe faktorë të përgjithshëm që ne si grup njerëzish mund të përjetojmë.
ato që unë përmenda në fillim, pra puna, familja, shkolla, janë faktorët e përgjithshëm, mm-hmm. që të gjithë në një moment të jetës do ta përjetojmë në nivele stresit të rritura. Ideja është që gjithmonë ne kemi stres në jetën tonë. Për aq kohë sa ky stres është i menaxhueshëm, jemi okay. Mm-hmm. Në momentin që nuk është më i menaxhueshëm, atëherë, siç thash më përpara, shfaqen simptoma fizike, po që janë edhe kërcënuese për jetën. Nuk po flasim më thjesht për rrahje të shpejta të zemrës, po po flasim në kohë për smundje kardiovaskulare. Mm. Nuk po flasim më për një problem të vogël me stomakun, po po flasim për smundje gastrointestinale. Mm-hmm. Domethënë, ideja është nëse nuk menaxhohet për një kohë të gjatë, stresi shkakton smundje fizike të cilat ne nuk e kuptojmë që i ka shkaktuar stresi, sepse shohim faktor të tjerë dhe rrallë mund ta çojmë, domethënë direkt mendjen te stresit si shkaktar kryesor, por mund të jetë shkaktar kryesor. Dhe një lajm i keq është që ndihmon, shkakton dhe shkurtimin e jetës. Po. Kështu që këto janë vetëm efektet negative. Do flasim më vonë për edhe për efektet pozitive. Se si mund të zgjidhim. Po, me që morëm punën, një nga faktorët, tham që është edhe puna. Çfarë stresi në punë dhe çfarë shkakton atë? Atëherë, stresi, siç thash, nuk është se interpretohet me një emër tjetër kur është në punë. Mm-hmm. Thjesht faktorët që ne ndeshim në punë janë ato të lidhura me ambientin e punës, mm-hmm. që do thotë. Thjesht ndryshon elementi ku jemi, po stresi mbetet stres. Stresi është i njëjti, domethënë. Thjesht shfaqet në lidhje me punën. Tani cilët janë faktorët? Mm-hmm. Shpesh ne i identifikojmë vetë, le të themi, këto faktorë. Përveç rasteve që nuk duam t'i vëmë re, mm-hmm. ose si me thënë... Duam t'i shmangim. Duam t'i shmangim. Bëjmë si kur nuk i kuptojmë. Bëjmë si kur nuk e dim që është pastaj tu shfaqen problemet të tjera. Në momenti që nuk e pranojmë që jemi të stresuar, apo nuk e pranojmë problemet që kemi, shfaqen problemet tjera më mbrapa. Që janë? Inati, shfaqe inatit, mos kontroli emocioneve. Sepse ti nuk e shpjegon dot se... Mërzitur, depresioni më mbrapa, kështu që stresi... Pra ndryshojmë sjellje dhe kjo sjellje në ndryshon pastaj dhe mënyrën se si funksionojmë përgjatë... Po, dhe ndonjëherë ka të bëj pikërisht me mos të pranuarit të një problemi që kemi. Mm-hmm. Po kjo nuk është e lidhur vetëm me punën, kjo është e lidhur me të gjitha fushat e jetës. Po flisnim për punën. Mm-hmm. Atëherë, e bëjmë bisedën pak më të thjesht. Më të thjesht, po. Ju vetë, për çfarë jeni të stresuar? Ose që i thoni vetës, atere. Jam stresuar për të gjë. Atëherë, të marrë një listë të gjatë. Diçka që mund të thoni para të gjithë, dhe? Po, vetëm që të mbaroj gjërat në kohë. Je stresuar, kjo në stres, të shkakton stres. Jo nuk po streson gjithmonë, por... E ke si mendim. Thjesht e kam, do me thënë, mua më streson nëse nuk ndodhë. Okay. Nuk më streson gjithmonë. Okay. Do me thënë, dua pa tjetër që të jem në kohë, të kryej gjërat në kohë dhe pastaj të kem një lloj qetësie mendore sepse e kam mbaruar. Në momentin që nuk ja dal, që më ndodh shumë rrallë sepse e di tani e kam mësuar, kjo më streson. Më streson dhe fakti kur vonohem mm-hmm. për fajin e dikujt tjetër. Pra kam vonesa sepse dikush tjetër e ngadalson procesin e diçkaje që unë po bëj ose pra jo për fajin tim. Mm-hmm. Si po marr një shembull kot që nuk ka lidhje me punën, jashtë për shembull, do shkoj te parukieria dhe nuk dua të vonohem sepse unë gjysmore kam kohë për atë, unë jam shumë në kohë përpara dhe nuk dua që për ngadalësinë e saj të vonohem tek vendi ku do shkoj. Pra këto gjëra me menaxhimin e kohës që kemi diskutuar, mm-hmm. po, keni diskutuar ju. Edhe me Katerinën pak më parë. Po. Me mban vetëm për person të organizuar, në sensin po, edhe shumë korrekt. Je organizuar? Jashtë korrekte. Okej. Si reagon kur je stresuar për diçka që nuk është në kontrollin tënd?
Nuk e di, stresohem shumë, filloj flasë, dhe me thënë. Okay. Gjatë kohës. Ju themi, lutem, nxitoni pak se... Okay, nuk e se përballon me qetësi, pra. Jo, nuk jam shumë e qetë. Kjo pra është shfaqja e stresit. Mm. Në momentin që ti reagon në këtë lloj forme, ti je duke shfaqur stresin që ke nga brenda. Sepse më streson që një situatë e cila nuk varet nga unë, po ma ka shkaktuar dikush tjetër, po më shkakton këtë ndjesi. Okay. Okay. Po un marr shkasën, në fakt un kur jam i stresuar nuk e shfaq. Un nuk kam këtë reagimin që ka Elsa. Në momentin që jam i stresuar, jam gjithmonë duke menduar, okay, prit edhe pak. Un nuk është se kam këtë problemin e Elsës tim në kohë, në të drejtën. Problemi im vetëm është ai zgjim i mëngjesit që nuk e ç'bën. Mm-hmm. Dhe në këtë sens nuk kam pse gjithatë stresin e akumuluar për diçka që duhet bër. Ndoshta duhet jemi dhe ne pak të përgjeshëm në mënyrën se si e shfaqim stresin, në mënyrën se e shfaqim në shoqëri, them, ëh? Pa tjetër të përgjeshëm po, duke marrë shkasë nga vetja. Duhet të jemi konstruktiv, në sensin që duhet kemi respekt për tjetrin, për veten tonë si fillim, kështu që duke e shprehur stresin në mënyrën e duhur dhe në një mënyrë të shëndetshme, ne respektojmë veten tonë dhe respektojmë dhe tjetrin. Nuk është e nevojshme që ne të dalim aty jashtë dhe nga që kemi vetë stres t'ja hedhim tjetrit. Kjo është ideja. Po janë këto reagime karakteriale, pra ka të bëjë me karakterin, me personalitetin, janë të lidhura dhe me karakterin. Pa tjetër që po, me edukatën, me personalitetin, me ambientin ku jemi rritur, janë shumë faktorë, po ne po diskutojmë faktorin e stresit. Qa do thot kjo? Kjo do thot që ti nuk arrin të menagjosh. Shumë e thjesht. Në momente që ne nuk e menagjojmë do të stresin, është ajo që mund tashmë për para, që ne fillojmë grimzërin, mund të edhe nervozohemi. Të nervozohemi, mund të nxjerrim fjalë negative, mund të themi edhe atë që nuk duam realisht të themi, e nxjerrim në atë moment, dhe më mbrapa pendohemi. Në cilat rrethana nuk asnjëherë nuk duhet, kam përshtypjen, po në cilat rrethana ju ndodh njerëzve që në momentin që kanë stres, po, e shfryn tek dikush tjetër i cili nuk është fajtor për stresin e tyre? Më ke dalë fiksa aty ku doja të dilja në një moment, sepse kjo nuk ka të bëjë vetëm me stresin. Ne, pa tjetër që duhet flasim me miqt, me të afërmit, si nuk është nevoja t'i mbajmë gjërat për brenda, apo mendimet që kemi, apo jo, flasim stresin që kemi. Jo, flasim t'i dhe dikush që t'i e një fare pak në një rrethan krejtësisht. Nuk duhet bërë kjo gjë, pra duhet të dim me këdo flasim dhe kur të flasim. Dhe si. Ose duhet jetë ai njëri që ti e konsideron shumë të afër dhe shumë të shenjtë për ty që edhe atë momentin e stresit, kur ti mund të dalësh jashtë vetes, ai ta kuptoj dhe mos të të kthehet në një formë që ty do të agjitoj akoma më shumë. Po, atëherë janë dy momente, është momenti që unë thash më përpara, që ne stresin e nxjerrim në mënyrë të pa kontroluar kudo që të na jepet mundësia dhe me këdo, dhe kjo duhet kontroluar, dhe nuk i drejtohemi specialistit, që në këtë rast është psikologu, për ata që kemi. Janë shumë, nuk po them të gjithë, po një pjesë që kanë vërtet nevojë të flasin me psikologun, nuk e bëjnë këtë gjë. Ndoshta kjo është edhe pjesë e stigmës, edhe idesë që po shkova te psikologu vërtet që nuk jam mirë, në sensin fillojmë me interpretojmë atë që ndjejmë si një sëmundje dhe që shoqëria do na thotë o, po, kjo që nuk që kam mirë, më vërtet. Nuk ka të bëj me këto. Psikologu, të gjithë kemi nevojë të flasim me një profesionist të fushës. Ka të bëj thjesht me këto që të flasësh. Nuk duhet të flasim me atë që na jep një shërbim, që nuk ka të bëj me këto gjë. A mund të mbrim ne në një pikë në situatat që na stresojnë në punë, duke arritur ta menaxhojmë, nëse ndjekim të gjithë hapat edhe këshillat që sapo the. A mund të arrim në një pikë që të kemi një lloj indiferencë ndaj faktorëve stresues që tashmë janë të njohur për ne, në ambientin e punës nuk ndryshojmë. Kela vjen, kemi dikë në vendin e punës, me të cilin nuk kemi dot raport njerëzor më të afërt ose më të ngushtë, për rrethana të caktuara, dhe e dim që duhet mbajmë vetëm një raport shumë korrekt, profesional. Në këtë rast, ne e dim dhe thjesht e zhbëjmë
si gjë mundemi që të jemi indiferent, pra që të mos na shqetësoj çdo ditë që do shkojmë në punë, që kam dikë që ose se duroj dot, ose nuk kam një marrëdhënie, ose do më duhet patjetër të kem një marrëdhënie për shkak të punës. Gjërat ngjashme. Atëherë, kjo varet në sensin që sigurisht përballja dhe zgjidhja e konfliktit është rekomandohet gjithmonë. Mund mos kemi konflikt fare, Mund të jetë, mund mos jetë konflikt, mund të jetë një mospëlqim, mund të jetë një situatë që krijon një tension. Jo të gjithë do na pëlqejnë, jo të gjithë do ju pëlqejnë, dhe në këtë rast thjesht duhet të përshtatemi. Absolutisht. Atëherë, adresimi bëhet në rastin e konfliktit, në sensin kur realisht ka diçka që nuk shkon dhe është e vazhdueshme. Nëse janë raste sporadike dhe nuk shkaktojnë realisht stres, që po flisni për stresin, mund t'i shmangim. Por gjithmonë bëhet një vlerësim se sa ndikon në jetën tënde, për shembull, ose si të bën të ndihesh, sa pesh i jep edhe ti, mund të jetë kjo. Absolutisht, ose dhe tjetrin duhet mendoj edhe për tjetrin. Ai ke thënë ti diçka tjetrit që mund ta ketë bërë, mund ta kesh bërë ndihet keq, a ke shkelur, si më thon, të drejtat e tjetrit, a e ke bërë mos ndihet rehat. Duhet fillojmë të mendojmë edhe për gjërat që themi dhe për pasojat që mund të ketë. Pra një lloj empatie tjetrit, një lloj empatie kthyer edhe nga vetja, jo gjithmonë vetëm tjetrit. Pra nuk duhet të themi unë dua të jem mirë. Unë dua të jem mirë, po dua të jetë tjetri mirë. Është sa është i gjithë ambienti, po për të marrë ndoshta dy raste të ndryshme. Kemi një individ i cili e pëlqen punën që bën, po ka një faktor specifik, vetëm një, që e streson dhe eklipson të gjithë punën. Kemi pastaj një individ i cili nuk vetëm një ose një faktor që nuk kanë rëndësinë e madhe për mos pëlqyer puna në tërsi. Pastaj kemi edhe këtë individin që nuk e pëlqen absolutisht fare punën e tij dhe nuk do ta bëjë atë punë, por për mundësi ose zgjedhje nuk është e vetmja mundësi që ai mund të ketë. Si zgjidhet? Do të thotë për këtë që ka një faktor është më e thjeshtë dhe për të tjetrin që nuk e pëlqen punën e tij në 100%, si duhet ta të ke një mekanizëm mbrojtës që ky stresi mos t'i kthehet mbrapsht dhe t'i shkaktoj sëmundje. Duke e kontrolluar, pra, siç tha më përpara, duke e menaxhuar, duke un kam bërë një shkrim para disa kohësh me disa teknika për menaxhimin e stresit në vendin e punës dhe janë teknika të përgjithshme në fakt, nuk janë thjesht specifike për vendin e punës, sepse ajo që ne jemi në përditshmëri ka të bëjë me vendin e punës ku jemi. Specifikisht, kjo që thoni ju, bëhet në përmjet një vlerësimi që personi bën punës të ti dhe faktorve që nuk e bëjnë të pëlqyesh me punën dhe shikon nëse mund apo jo të ndryshoj situatën. Në mënyrë të përgjithshme, këshillat që unë mund të japë në mënyrë të përgjithshme, ndoshta thellojmë një ditë tjetër, janë krijimi një ambienti pozitiv pune. Pra duhet të mendojmë pozitivisht edhe në lidhje me tjerët, me veten si fillim, të jemi pozitiv me veten tonë. Dhe është ajo që thash më përpara, mos ta themi atë fjalën e fundit, negative apo mendime pozitive, sa më shumë. Kjo është ideja, sepse nuk e dim realisht se sa rëndësi ka të mendojmë pozitivisht në jetën tonë, se sa do na impaktoj kjo neve. Për mirë në jetën e përditshme dhe në punë. Një faktor tjetër është organizimi, që po thoshit ju më përpara. Kur jemi të organizuar, mund të menaxhojmë shumë mirë disa situata që nuk mund të menaxhojmë nëse nuk jemi të organizuar. Pra, si mund bëhet organizimi, qoftë edhe duke bërë një listë me gjërat që ke për të bërë dhe duke ju përmbajtur asaj liste, duke i bërë realisht, jo thjesht të bësh listën dhe ta lësh aty më njan, sepse nuk funksionon ashtu. Po, mund të ketë dhe njerëz që kanë stres nga organizimi, ëh. Është organizimi i tepruar. Pastaj kjo është bisedë tjetër, sepse nuk duhet të kalojmë nga një deg në nga jetën, se s'do merrni vesh pastaj. Më bën përshtypje fakti dhe jo përshtypje ky këndvështrimi që ju na sollët, se ndoshta mund të jemi dhe ne vetë ai burimi i konfliktit dhe i stresit në punë, dhe ndoshta se kuptojmë dhe avëm fajin kolegut ose ambientit. Absolut, në shumicën e kohës jemi ne dhe është mënyra se si ne menaxhojmë stresin që na bën apo jo të jemi
mirë apo jo mirë. Kështu që dhe, këtu, nga ne fillon çdo gjë. Këtu kalojmë pastaj edhe te vetbesimi që po flisim pak më parë, momentin që ti ke një përqasje tjetër ndaj edhe stresit në vetvete, edhe ambienti ku ti do jesh është do jetë më I qetë apo jo. Atëherë, që po flisnim më përpara për vetbesimin dhe për ta lidhur dhe me situatën e stresit në punë, por edhe në jetën e përditshme. Ideja është që disa nga teknikat e tjera që mund të ndikojnë dhe në vetbesim dhe në menaxhimin e stresit, pra shkojnë paralelisht ose bashkarisht, shpesh, janë një mënyrë e mirë të ushqyerit, pra një dietë e shëndetshme, ushtrimet fizike, gjumi është absolutisht shumë e rëndësi, që të kemi të paktën 6 deri në 8 orë gjumë në ditë, minimalisht 6, sepse trupi do funksionoj më mirë dhe truri janë. Kështu që të gjithë këto faktorë, nëse ne I ndjekim me përpikëmëri, apo, si me thënë, e shtym veten që t'i bëjmë ushtrimet fizike, një dietë të shëndetshme, atëherë dhe ne do jetojmë më mirë, do jemi më pak të stresuar, kjo është e sigurt. Pra dhe stili I jetesës është e rëndësishme. Sepse ka njerëz që vetbesimin e kanë të lidhur dhe me pamjen e jashtme. Pamja e jashtme si rregullohet? Duke vajtur në palestër, duke mos ngrënë më shumë se ç'duhet, duke kontrolluar ushqimin, do ndihemi dhe ne vetë, truri ynë do reagoj pozitivisht ndaj të gjitha këtyre që unë sapo thash, kështu që më pak stres edhe më shumë vetbesim do kemi, kjo është pak po e sigurt. Për te këtyre, Juli, mund të duket si një lloj klisheje, po në fund fare, në vendin e punës, po edhe në përditshmëri, të shohësh punën tënde. A I ke hequr vetes një xhaket stresi të konsiderueshme që mban veshur gjithkohë? Absolutisht po. Të shohësh punën tënde dhe mos bëjmë thashë theme, në sensin vdesim ne për thashë theme, nuk rrim dot pa, por sa më pak të jetë mundur, nëse është e mundur fare. Respekti për kolegët dhe për njëri tjetrin është themelor në punë dhe kudo në ambientin jashtë shtëpisë tonë, po dhe brenda shtëpisë tonë, edhe me veten tonë. Respekti është për mua prioriteti numër 1. Duhet absolutisht të respektojmë njëri tjetrin. Dhe gjërat që do mbajmë nga brenda duke mos I nxjerr në inat e sipër apo kur jemi të stresuar dhe duke mos e bërë dhe tjetrin të ndihet keq, mundohemi të menaxhojmë teknikat që unë thash më përpara. Kështu që nuk është nevoja, do me thënë, të jemi as të shofim punën e tjetrit, të shohim punën tonë, të bëjmë më të mirën për veten tonë dhe pastaj të respektojmë dhe tjetrin. Kjo mendoj që ndikon pozitivisht. Por bërë ndoshta edhe një krahasim me mënyrën se si ne përjetonim dhe shfaqnim stresin. A ka të njëjtën reaksion ose të njëjtën mënyrë përjetimi, po edhe mënyra si ti e tregon mes një gruaje dhe një burri mënyra e përjetimit të stresit? Si funksionon? A ka gjinin të ndryshme? Si varion mes apo shfaqje? Flas për reagimin, ose sepse stresi mund të atëherë nuk ka të bëjë me gjinin. Do më thënë, stresi është stres për gjithë, nuk është se shfaqet ndryshe në individ të ndryshme, pa tjetër, sepse individet ndryshme reagojnë në mënyrët të ndryshme, po nuk është se ka gjinit. Jo, kisha dhe në sensin, a janë arsye të njëjta ato që mund stresojnë një mashkull edhe një grua? Ndoshta nuk po e kuptoj unë mirë pyetjen, por ndoshta jemi të ndryshëm nga mënyra se si e përjetojmë. Pra dikush mund të mos e përjetojë në të njëjtën mënyrë dhe ndaj kemi diferenca. Sepse na ndodh shpesh që kjo diskutohet. Një arsye që për Elsa mund të jetë stresante dhe të krijoj diçka që po ne nuk mund të kemi të njëjtat arsye për të qenë të stresuar, apo jo? Se cili ka arsyet e veta, ty mund të stresoj floku që të rikeq. Pikërisht, e vërtet. Edhe pse je mashkull, një femër mund të stresoj ku di unë, makina që si u ndez në mëngjes, po thema, po ja për dy shumë bujpa. Pra ndaj doja të bëja këtë pytje, sepse është gjithmonë kjo krasimi që vajzat edhe zonjat kanë një përqasje me stresin tjetër, dhe për gjën më të vogël, për një flok, për prandaj e bëra këtë pyetje. Jo, kjo nuk, kjo është pare gjukim. Pikërisht, kjo është pare gjukim. Nuk ka të bëj fare. Do me thënë, ne femrat thuhet që jemi emocionale,
Këtë ndoshta do të thuash, këtu do më duket ta nxjerrësh, por kjo nuk ka bëj fare. Kjo është thjesht individuale. Ka njerëz që janë më shumë emocional, ka njerëz që shfaqin më shumë emocionet, më shumë stresin, është ajo që thash më përpara që edhe the edhe ti që ti e menaxhon ndryshe, pa folur, e mban brenda, kurse Elsa e menaxhonte në mënyrë tjetër dhe nxirrte aty për aty në moment. Kështu që është individuale, nuk ka të bëjë me gjininë atë. Julinda ishte shumë shumë kënaqësi edhe sidomos për mesazhin e fortë që ndryshimi i stilit, pra një stil jetë i shëndetshëm dhe ashtu siç duhet mund na bëj që të jemi më mirë me veten tonë dhe këtë stresin ta menaxhojmë, sepse do e kemi gjithmonë stresin aty. Sepse nisemi me iden dua të heq stresin. Jo, stresi do jetë gjithmonë aty, do jetë pjesë e jetës tënde. E rëndësishme është ta menaxhosh mirë dhe duhet ta nisësh tek vetja jote. Ne shkëputemi për një hapësirë muzikore dhe rikthehemi pas pak. Faleminderit.